Paraditën e kësaj të martë është gjetur trupi i Pajeti Arditi 3-vjeçar, ndërsa rreth mesditës polumbarët nxorën nga ujërat e lumit Buna trupin e Pajet të nënës, Alma Arrazi. Një ditë më parë ishte gjetur trupi i Pajetit 8-vjeçares, Grace, ndërsa po dje familjarët i dhanë lamë të mirë në fundit vajzës së parë, Ergesës, 9-vjeçe. Jeta e tre fëmijëve u ndërprej në mes, pasi nëna e tyre Alma Arrazi në përpjekje të dëshpëruar për të shpëtuar dhunës bashkëshortore, u hodh nga ura e Bunës në Shkodër bashkë me të vegjlit. Ngjarja tragjike u shënua mbrëmjen e 2 majit, ndërsa u zbulua 2 ditë më vonë, kur një peshkatar gjeti rastësisht trupin e vajzës 9-vjeçare. Gjatë kërkimeve në lumin Buna u angazhuan 96 forca operacionale dhe 13 mjete, përfshirë forcat armatosura, RENEA, Njësinë e Sigurisë Publike dhe banorët të zonës së Dajçit. Ata arritën të nxjerrin trupat e Pajet të nënës dhe fëmijëve, që tashmë do të kenë një varr ku të prehen. Tragjedia e familjes Arrazi dyshohet se është pasojë e dhunës psikologjike dhe tradhtisë bashkëshortore. Në akuzë si shkaktari vetvrasjes është bashkëshorti i të ndjerës Erdgys Arrazi. Ai u paraqit këtë të martë në gjykatën e Shkodrës në gjendje të rënduar psikologjike. Me kapuç në kokë mbuloi fytyrën nga kamerat, ndërsa gjatë seancës me dyert të mbyllura nuk ka folur para togave të zeza për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike. Ndërkohë avokati i mbrojtës Blerim Bashdari kërkoi lirimin e 31 vjeçarit, pasi sipas tij nuk ka asnjë provë që vërteton dhunën në familje. Avokati paraqiti si provë një recetë mjekësore të vitit 2022, që sipas të cilit vërteton se 39-vjeçaria vuante nga depresioni. Kjo recetë e lëshuar 2 vite më parë dhe as pretendimet e avokatit nuk e bindën gjykatën, e cila vlerësoi të lishëm arrestimin e Erdgys Arrazit dhe caktoi ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg pa afat. Prokuroria tha se deri në këtë fazë janë krijuar dyshime të arsyeshme se 31-vjeçari ka ushtruar dhunë psikologjike dhe tradhti bashkëshortore, duke prekur rënd dinjitetin e gruas, që u vetflijua dhe mbyti fëmijët në lumë.